Jemi përsëri bashk. Julin, do doja shumë ju lutem të kishim në këtë moment. Juli? Atëherë të përgëzojmë së pari, të përgëzojmë të gjithë këtu për nismën tënde dhe realisht kjo është atë dashuri. E vërtet fare, përveç kësaj që dhe të tjerët bëjmë duke jetuar dhe punuar këtu, sepse kjo është një formë investimi dhe japim jetë këtij vendi duke qenë qytetar dhe banor të tij. Po ti po bën diçka më tepër dhe më konkrete. Tani, për t'i dhënë pak shpjegim kësaj dëmit që ka bërë zjarri në Gramsh, mund të më shpjegosh pak si është? Po. Atë realisht kemi këra vite që ne në rritë të 60 Gramshit në zonat që ndodhen rreth biofarmës dhe kudo që ata kanë pasur nevojë. Por situata që kaluam, si vjet nga zjarret, vërtet ishte një katastrofë natyrore. Nuk di pse ndodhi gjithë kjo, më së drejtën, njerëzit s'pari duhet të sensibilizohen që natyra as duhet djegur, as duhet prerë, ndër diçka që duhet përuar në gjithë sepse suri e përbashkët kombëtare. Dhe aq më tepër në zonën e Gramshit, le të themi që janë djegur shumë pisha, dhe pisa djegësh oksigjeni i gjithëve ne së bashku, është pastri kombëtare. Ndaj edhe jemi bashkuar së bashku miqtë sot minimalisht dhe në këtë nivel kemi se vetëm po vim fidan prap, vetëm jam duke atur miq shumë prap, ndaj edhe arsyeja është që janë makinë sepse na u dëshëm për sti vegla tjerë se kanë ardhur shumë njerëz për fidan dhe ju do t'i pamjet dhe u transmetoj më vonë rreth 10 minuta sa të shkoj, se zbrita për t'i lerë. Dhe ajo që doja me thënë është që sensibilizimi është shumë i madh. Vërtet dhe ndihem duhet t'i them faleminderit gjithkujt që ka ardhur sot për të na ndihmuar për të mbjerë fidanet e rinë në Gramsh. 5.000 mjafton? Juli? Apo janë pak estimet që është bërë? Ja. 5.000 nuk mjaftojnë, por... Është një llogaritje të dëmit që është bërë, se sa pyje mund të jenë dëmtuar? Është bërë dot kjo për llogaritje? Me thënë drejtën, këtë nuk e di, me ato janë me hektar, janë shumë, janë goxha kilometra katror, bile për këtë janë duke të përbet një situatë, le të themi nesër e mbaroj, ka marrë një inxhinier të cilin po bëjmë matje totale sa janë djegur në gjithë zonën, edhe në bazë asaj do rikërkoj përsëri fidanët e tjerë nga miqtë tanë dhe vetë do jem përzdotit në aksion për mbjelljen e tyre. Nga po vinë këta fidanë, do më thënë si është kjo organizim, se të patëm edhe pak vështirësi për të dëgjuar para. Po, atëherë fidanët po vinë nga një miku jonë, kita mishte sot, ajtë kita ndodhe të resfirit edhe dushjes, dhe aktualisht jemi duke mbjedur nga i gjithë Shqipëria, pra bashkë me ndikun tim të ofroa Delgosani, Tervini, Bledin dhe shumë ishte tjerë që nuk marrë që të vërtet u bëm shumë, nuk mendova dhe vesë të bëjmë kaq shumë. Kuptoj, e nisë ti këtë si iniciativë, ishte ideja jote? Atë kjo nisur nga të tre bashkë, sepse realisht në kohën që nuk i di e kemi ndjekur atë që Moris Djatë, Dedi ka qenë nga kishte një më të gushin e urgjent për ujin, sepse kemi pas shumë probleme me ujin, zjarfikte s'kan pas mundësi atëherë sepse situata u përhap shumë dhe nuk mundëm. Bledi është një nga djemt, Bledca është një nga djemt që mu gjendë krah, gjithë stafit tim, i ustajuam me zjarfiktat me tjeta dhe kene punu për rreth 3 ditë vetë për fiket e zjarreve. Si nisëm është që përbashkë, do më thënë, nuk kemi një individ, do që nuk do është kush, jemi gjithë bashkë një qëllim. Dhe tani jeni në proces mbjelljeje sot? Po jemi në proces mbledhje, sepse thash gjithë miqtan janë atje, do të dërgoj disa pyetje sepse zbrita për të testuar akoma shumë, bleva disa makineri sepse jemi për shumë njerëz, që t'i hapim sa më shpejt gropat. Dhe pse kemi vazhduar, pra bleva makineri që të hapim testin sa më shumë e mbjelljet. Nuk dalin veprat mekanike. Nesër realisht do kemi të ftuar dhe në ndihmë një repartin ushtarak i cili në u gjetë në kohën e zjarreve, dhe do kemi edhe një vizita nga, le të themi nga pushteti qendror, për këtë aksion që ne kemi marrë, dhe do jenë rreth 30 ushtar nga reparti 10-30 i cili së bashku për 3 ditë luftuam dhe punuam për fikjen e zjarreve në Gramsh. Pra janë dy arsye, parë për dhe ne si ferm për t'i falenderuar dhe si qytet, e dyta dhe ata që luftuan për t'i fikur, jemi përsëri së bashku për t'i mbjellë. T'i ofrojnë natyrës atë çka zjarri i mori. Jo, është realisht për t'ju përgëzuar, për t'ju komplimentuar, është një punë kaq e mirë dhe një
dashuri e treguar mirëfillie ashtu siç në fakt e meriton ky vend dhe keni bërë atë që do të ndëshkonte, besoj atë që bëri dëmin. Për të mësuar, flas moralisht në këtë aspekt që në fakt duhet veprojmë në këtë Mendova mënyrë se ta dhe duam. durata më e mirë për t'i bërë Shqipërisë në këto festa dhe ndaj dhe e morëm të nisëm për t'jenë gjithë së bashku pranë natyrës, pranë vendit tonë, për tokën tonë. Ju falenderoj shumë, faleminderit Juli, faleminderit gëzuar. Shumë faleminderit ju vajza dhe vërtet jeni krau joni djathtë dhe t'jeni për sa i përket nismave dhe punës tonë. Po madje mendoj Ju se uroj mund të gëzuar festa dhe t'jeni mbarësi. Mbase Juli do kishe ndonjë thirrje që kush ka mundësi për të dhuruar më shumë fidan në të ardhmen? Apo është apo po mjaftojnë me kaq momentin? Fidanet asnjëherë nuk mjaftojnë. Edhe njerëzit, domethënë, është e njëjta paralel, po të gjithë personat apo njerëzit që mendojnë miq tan apo kushdo që qofshin që mendojnë se mund të dhurojnë diçka për këtë vend, janë të mirëpritur për çdo ditë. Pra nuk na shkruajnë në Instagramin tonë, në telefonin tonë, dhe ne kemi bërë të mundur që fidanet mjafton një porosisim ke fidanishte dhe ne i bie vetë deri në firmë, pra që është një gjësi tjetër. Ne mbulojmë anën tjetër, pra kushdo që të mundi sa do pak letri ka nesh. Sepse normalisht kjo do një organizim, sado kjo ftesa për duhet organizuar e gjitha, me qënë se ishin edhe makineri që janë shtuar, staf, ushtria që do bashkohet, nuk është ka që thjesht të vinë edhe të sjellin fidanet, kështu që do organizime gjitha. Ju falenderoj dhe uroj shumë që kjo të zgjerohet edhe më tutje në qytetet tjera ku ka patur dëme të ngjashme. Shpresoj që të jemi në të njëjtën linjë që të gjithë së bashku shqiptar, gjithë bashkë për tokën shqiptare. Të përshëndesim, faleminderit shumë Jul. Faleminderit e juve, punë të mbarë. Punë të mbarë. Ja, kështu është paka shumë të duash vendin edhe të kujdesesh për të, dhe çuditshme se si ekziston varianti tjetër që e dëmtojnë natyrën apo vendin tonë. Për të pyetur, ndoshta Japonia mund të jetë një pikë që unë mendoj se Japonia është një vend për të marrë shembull në ca gjëra, sa i përket rregullave. Absolutisht. Me çfarë kam lexuar se nuk e kam parë dhe nuk kam kontakt. Jo, pa merak. Shiko, vende të mirë, vende me modele pozitive ne mund të marrim kudo, edhe fqinjë tani jo të shkojmë aq larg sa Japonia për të marrë atë që duhet të marrim dhe atë që i përshtatet realitetit ton. Por absolutisht unë nuk kam ngullë që cilësitë e një atetarit të mirë, duhet jetë cilësitë e një qytetarit të mirë. Pra të mbaj përgjegjësi individuale, qoftë të duke mos hedhur atë mbeturinën më të vogël të mundshëm. Japonia është nga ato shtete që nuk ka kosha mbeturinash në rrugë, por nuk gjen kurrë në rrugët e Japonisë. As në rrugët e Tokios, që është një qytet me mbi 13 milion banor, të gjesh mbeturina, sepse njerëzit janë të tillë të edukuar që ato që konsumojnë vetë i mbajnë në çantë deri nëse mund shkojnë edhe në shtëpi, sepse nuk e kosha. Ndërsa ne në Tiranë kemi koshat shumë pranë, dhe i kemi gjithmonë në derdhje sipër, e gjithmonë plerat, ne jemi 2025-ën, do thoya 2026-ën për pak, dhe ende hedhin mbeturinat nga kati kudo që t'jenë. Ende i lënë mbeturinat e dera e tyre dhe presin që punojësja që bën pastrimin e shkallëve t'ju marrin mbeturinat e shtëpisë së tyre. Këto janë cilësitë që ti mund të bësh flamurin dhe mund të vësh dhe flamur në dritaren tënde, por nuk të bëjnë ty qytetar të mirë, nuk të bëjnë ty qytetar që e vlerëson vendin tënd, e vlerëson të mirën publike. Sepse ne shqiptarë sa të mirë jemi për të qenë bashkë, për të argëtuar, ku vjen puna tek e mira e përbashkët, ne jemi shumë egoist. Pra e shohim atë rregullin i gjenën brenda mureve të shtëpisë. Shtëpitë shqiptare janë tmerrsisht të pastra të rregullta, ama rrugët tona nuk janë të tilla. Në vendet e tjera, në Japoni ti mund të shohësh një shtëpi shumë rrëmuj, sepse nuk ja ka dalë dot ti pastroj, ama hapësirat publike janë dritë. Dhe nuk e kam zhargon kur them janë dritë. Janë vërtet të pastra, të rregullt, respektues ndaj tjetrit. Njëri tjetrit, po. Kështu që duhet patjetër në edukimin tonë qytetar duhet jemi qytetar të mirë, qytetar të dinjitetshëm, që atë zjarrin të mos e vendosim tek pylli, atë tokën që duam ta bëjmë gati për bagëtit tona të mos e bëjmë me zjarr, sepse djegim dhe tokën e atij tjetrit, djegim dhe të mirën e përbashkët tonë. Dhe në fund fare një ajër i dëmtuar është kosto për gjithë ne, nuk është vetëm për ata që kanë qelluar rastësisht aty. Në cilësitë e qytetarit, unë nuk dua ta ngatroj cilësinë e qytetarit me cilësinë e adetarit. Nuk mund të jesh kurrë adetar nëse ti nuk je qytetar. Dhe kur them qytetar flas për cilësi, sepse banorët që janë në fshat janë ku më qytetar për sa i përket të mirës së përbashkët. Flas për cilësitë e individit, jo për cilësitë e qenit një individ i përgjegjshëm. Korrekt i këtij. Dhe unë e shoh shumë të lidhur këtë. Unë nuk mund të shoh dot një shkollë që është shumë me arritje shumë të mirë akademike të nxënësve të tyre që kanë këto rankimet për studentët më të mirë në nota, por kur hyn atje ti ke një ambient
kaq agresiv, bullizues, e ç'më duhet? Mua nuk më duhet një individ me nota apo me arritje akademike shumë të larta, ndërkohë që cilësitë e tij si individ janë bullizues, janë diskriminues, janë egoist, nuk më hyn as në perspektivën time si profesioniste, pas në perspektivën time si ambient shoqëror për ta pasur në rrethin tim. Kështu që është shumë e lidhur dhe unë jam e bindur që në bashkimin mendje trup që zotëria e ka pjesë profesionit, ne shqiptarët që dojmë shumë. Që dojmë aty, Alban? Unë, kur erdha në Shqipëri, konfliktohesha me njerëzit që hidhnin plera nga makina. Sa më tha një shokore, kështu ti do të zgjesh gjithë ditën me njerëzit. Edhe fillova se nuk e përtypja do të realitet. Pra kishte një bashkëjetesë jo të përgjegjshme. Totalisht hedh bidonin, hedh diçka nga makina. Po, vazhdon ajo. Duket kjo gjendje normale, kam bërë dhe njerëz me mua në makinë, kam zbritur nga makina. Mere tani bidonin, mes të autostradës, mere tani bidonin. Do të lë këtu. Shumë mirë kjo. Sepse ja vërtet është e pakuptueshme që ne kemi përgjegjësi kundrejt çdo qytetari, aty ku mbarojnë të drejtat e tua mbarojnë aty ku fillojnë të drejtat e tjetrit. Dhe ajo gjëja jone e përbashkët tregon fytyrën tonë, tregon në ndërgjegjen tonë. A dallon do pak një vendi huaj në këto marrëdhëniet, po themi që ne ndërtojmë këtu me njëri tjetrin nga shqiptarët flas, meqense Greqia ka qenë. Ne kemi pasur kriza si vend, jemi në një fazë të vazhdueshme ndryshimi. Nuk do të thotë që këtu nuk ka ndryshim, unë ndryshimin e shoh. Vendet jashtë kanë pasur një rrjedhshmëri natyrale në kulturën e tyre. Ne kemi pasur sfida shumë. Në të shtata, në të njëshi, ndryshim radikali sistemeve, supozohet demokracia 30 vite, unë e quaj anarki, vetëm demokraci nuk mund të quhet në këtë lloj mënyre, hajde shkatrojmë çdo gjë nga sistemi vjetër, sepse atë e ka bërë populli, nuk e ka bërë sistemi. E ka bërë babai jot, ti vetë e shkatron në emër të kujt. Domethënë, një shkatrim total, por jo vetëm i strukturës jashtme, por i strukturës i kulturës brendshme. Domethënë, unë kur shkoja në shkollë, e kam lënë shkollën para se të shkoja në Greqi, sepse unë, sipas intuitës time, unë nuk shikoja asnjë lloj arsye, nuk merrja asnjë lloj edukimi aty. Domethënë, sistemi arsimor ishte shkatruar totalisht, bullizim total, interesa, dhe thash, çfarë po mësoj unë këtu? Se unë e dëgjoja intuitën time, çfarë po mësoj unë këtu? Asnjë gjë nuk po mësoj. Dhe e kam lënë shkollën, dhe pastaj e vazhdova në Greqi. Po, në përgjithësia, vjetë një duar trokitje dhe një falenderim për Julin që mbolli fidanët. Ne vjetë me grupin e jogës kemi mbjell 2-3 herë nga 500 fidan, diku në Divjak. Marim iniciativat të tilla. Unë jam vetë vullnetar për fikjen e zjarreve, sa herë që ka zjarre shkoj dhe vetë kam rrezikuar shumë herë që atje ku nuk ngjiten, se unë kam eksperiencë në alpinizëm, atje ku nuk ngjiteshin dot ushtria me vullnetarët, unë jam gjitur vetë për t'i prirë zjarrit, që mos të kaloj zjarrit par vjet në llogara, që mos të kalonte në anën tjetër në parkun e llogaras, kam sakrifikuar, kam dhe foto, video që kam bërë aty. Domethënë, që ti jesh patriot, duhet së pari të shikosh çfarë kontributi po jep ti për vendin tënd. Çfarë po bën ti? Në mënyra të ndryshme, kemi aftësi të ndryshme. Në të rastë shpo, në aspektin ambientalist. Në aspektin atë gjë që ti je i mirë, në atë gjë që ti do të bësh. Të paktën nëse nuk kontribon, mos krijo dëmin. Domethënë, të paktën mbaj përgjegjësinë tënde si qytetar. U ktheve ti për të dhënë kontributin tënd, dijet e tua dhe atë që çfarë kishe formuar deri në ato vite në Shqipëri. Kjo është arsye apo kishte një arsye tjetër? Unë kam pasur thirrje shumë të fortë dhe në Greqi vitin e fundit kam pasur një gjendje, mund ta quajmë depresioni, sepse e pash që unë atje kam krijova një cikël të mrekullueshëm njerëzit, ato gjërat që bëjmë këtu unë i bëj atje, dhe në një moment një shoku im shumë i mirë grek, thotë, jam krenar që kam një shok si ty, dhe ti je një përfaqësim shumë i mirë i bashkëdhetarëve tu. Dhe në atë moment unë kam marrë mesazhin që këtu u mbyll cikli. Cikli im u mbyll këtu. Unë e bëra detyrën time këtu si shqiptar. Dhe brenda një muaji unë
kam lëvizur. Dhe u ktheve në vendin. Po, dhe u ktheva në Shqipëri. Pra, në një farë mënyrë e ke parë dhe si një mision për të nderuar emrin e shqiptarit në një vend ku ndoshta ka pasur racizëm. Nuk më pëlqen fjala mision, se unë shikoj jetën si një celebration, si një valle. Dhe nuk dua t'i futem shumë seriozisht, se ne kur bëhemi serioz, humbasim atë magjin që kemi brenda nesh. Domethënë, aty ne duhet në radhë parë duhet jemi të gëzuar. E kemi në gen popullit ballkanik, ne e kemi në gen, ne kemi gjërat më të mira në gen. Se unë kam bredhur, kam shkuar në Indi, kam shkuar në gjithë Europën. Ne kemi këtë gjë celebration. Këtë celebration, nëse ne këtë energjin e transmetojmë, e transformojmë, dhe ta përhapim me gjithë kjo gjëja jonë, këtë do bëhet e bukur. Ne po, si se bëjmë, kjo është çështja, po ja, kur të kthehemi të bëjmë publicitet, dhe tregojmë pas pak. Do shpëndajmë magjin.